Atëherë, ka disa element të cilat I kanë paraprirë ngjarjeve të dhjetorit, edhe pse nuk mund themi që askush kishte imagjinuar që do të kishim arritur në këtë lloj, do të thoja, përplasje brenda llojit, edhe për më tepër me zotin Berisha dhe zotin Basha, kur tashmë askush nuk e ka vënë kur në dyshim që Basha ka qenë I përzjedhur I zotit Berisha, ose le të themi I preferuari, mund përdorim disa epitete, por kjo ka pak rëndësi. Tashmë jemi në këtë situatë që jemi dhe çështja e 11 dhjetorit erdhi si rezultat jo I zotit Berisha. Unë kam thënë disa herë opinionin tim, edhe publikisht, që 11 dhjetori dhe gjithë situata që sot kemi në Partinë Demokratike nuk është produkt në kuptimin le të themi iniciuar nga zoti Berisha. Është një produkt totalisht I paftësisë absolute, I paftësisë do të thoja parametrave Guinness të zotit Basha për të menaxhuar forcën më të madhe politike të së djathtës.